policia e rendit po bëhet polici bashkiake. Po bëhet si polici bashkiake. Merret me karriget, merret me shazgonët, këtu s'janë shef vizën kur është me leje, kur është pa leje. Pra e para, policia e shtetit duhet të kthehet që është qëllimi i policisë shtetit është ruajtja e sigurisë publike. Pra është kryesorja. Edhe kod procedurës penale, neni 30 i kodit procedurës penale që flet për policinë gjyqësore dhe bën një sqarim policisë gjyqësore që ndahet në policë, në oficer të policie gjyqësore dhe agent, detyra e parë është parandalimi i veprave penale. Pra duhet kthehet në funksionin bazë. E dyta, dalim i njëjti gjë, targat vjedhur. Targa e vjedhur nuk duhet qarkulloj në një territor të identifikohet në mënyrë të menjëhershme. Nuk ka një targë e vjedhur që të qarkulloj në Tiranë, në Durrës, shkoj pra vjen nga Tirana, shkon në Durrës, shkon në Vlorë dhe të mos identifikohet kjo targë. Pra që kur një mjet i cili, sepse si rregull, edhe ligji është që çdo mjet ka targën e vet. Është lehtësisht i identifikueshëm. Tani duhen gjithë mjetet se ne po diskutojmë për pamjet filmike, po diskutohen. Tani të mos ketë një targ, për shkakun që dali targa që është e vjedhur, kjo duhet të sqarohet. Pra, një makinë që mban targën e një makine tjetër, ka rrezik që të bëjë vepra penale ose nga krime ndaj jetës, mund të bëjë edhe veprime të tjera të palishme, mund të rëmbejë një fëmijë, mund të jenë sepse nuk është vetëm kjo, ka dhe aktivitete të tjera të kriminale, po patjetër. Pra, targat e vjedhura aty të qarkullojnë lirisht. Mjetet e vjedhura, pra domethënë, këtu kemi edhe këto janë paraprakisht. Pra, një targ se tu është e parandalimi. Për sa i përket të ngjarjeve, shohim në të gjithë ngjarjet, pjesa më e madhe tyre me parashtim të ngjarjes në Shkodër, po të kemi parasysh, ngjarja në Shkodrës një vrasës që u vranë 2 persona, 2 punonjësit e bashkisë para vitit 30 nga tetori që u kap nga policia e rendit Shkodrës. Po është Rakip Gila. Është personi i cili u kap Buzlumit. U kap dhe kjo kemi një efektivitet policisë. Pra kemi kjo është tamam detyrë e policisë që bën vepër dhe të kap. Më përpara, për shembull unë mbaj mend, më përpara kur kanë qenë të 4 komisariate, sepse Tirana ka pas 4 komisariate. Tash është rrit numri, nëse është bëri Farkës, është bëri Vorës, është rrit numri komisariateve, është ndar kombinatin vete, është bërë një ndarje katra është ndarë në 2 se është rrit numri i popullsisë. Të gjithë komisariatet kur ndodhin ngjarjet, të gjithë vënë në lëvizje. Edhe në për filma, edhe në Amerikë, kudo, kur ndodh ngjarje, gjithë njësitë vënë në ndjekje të autorit. Ne shohim një apati. Edhe rasti që kemi këtu, për shumë rasti i të Ritasit, janë larguar me Toyota Yaris, të pashqetësuar. Jo se Toyota ka një problem me emrin, po Toyota Yaris. Toyota Auris ka mbështyp, po edhe makinë e re, jo faktikisht ajo ecën pak, ajo ka edhe ecën pak. Ka rëndësi, ti mjeti policisë ku është? Ti duhet të ndjekësh o ty të bën gjithë të periudhë, pra ti është zona që duhet të jetë zona më e sigurt. Pra, flasim që punonësit e policisë duhet të trajnohen për ngjarje të tilla. Që si reagohet, pra ne në vend të investojmë në rritjen e ngjarjeve, neve i ngarkojmë punë të panevojshme. Është mërzit dikush që i kanë parku dysh. Po çfarë pastaj? U parku të lejnë numrin e telefonit, vjet tjetër e liro. Por problemi është i tillë që po diskutojmë. Ne policinë e shtetit duhet ta çojmë aty ku është problemi. Dhe problemi është që këta duhet të reagojnë ndaj ngjarjeve. Edhe reagimi duhet të jetë profesional. Që të mos shkojnë kodën kod që të çtohen pas. Ka blinda për shembull kur e ndjekin? Tasë? Ka blinda të ndjekësh vrasës të tipit Rinasit, ndjes për ndër. Jo, për diskutim. Duhet ta ndjekësh jo me makinë shqiponjës që janë karton që çpojnë me gisht. Sa ata se kanë problem të reagojnë te policisë. Ata që marrin përsipër gjithë ato operacione. Blinda ka po ka Renea, kanë mbështymin ka reparti Renea. Jo, Renea tikzoi dhe janë specialistë mirë, absolutisht. Ata janë okay. Janë për luftat tamam, din. I kemi super, Renea dhe kemi super, ë? Kështu që, jo sinqerisht. Edhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë janë shumë të mira këtu në Shqipëri. Dyja, domethënë si skuadra. Por dhe komisariatet duhet të kenë. Pra, le ta ndjekë le të themi ai çakullimin në një distancë që rrezikon veten në një tjetër. Ndërkohë njofton me radhë dhe shërbimet e tjera duhet të vinë shumë të përforcuara në mënyrë që të mos u rrezikohet jeta. Këtë duhet. Po krihet zona thon. Po krihet zona. Po ngeli duke u kremët, i ka ra flokët tokë nga krefja, po s'ka. Morra hiç. Morra s'ka. Morra se morra po themi se plesh është i vogël. Po. Patë të kapin në morr. Kështu që do duhet të ritheksojmë edhe një herë që kapacitetet hetimore të rikthehen. Duhet shkoj aty ku është problemi, te siguria e jetës, shëndetit, edhe diçka tjetër, edhe gjobat, po të kemi parasysh. Polici rri me gjobë, me blok në dorë gati në momentin
e befasishëm vënë e gjobës. Gjeme një cep për akun. Një person shqyqy ka gjatë futën masfera aty, nuk është qëllim gjoba, është disiplinimi i qarkullimit. Qëllimi i gjobës është disiplinimi i qarkullimit dhe parandalimit mos bësh në ta. Gjoba është bërë, i thot shefi ati du një blok të pastrumsat, a i rri gjerisat ve gjobën, ndërkohë që policia thash duhet jetë mbrojtjen e jetës, shëndetit, sigurisë publike, të problematikës ndryshme të qytetarëve, ku një qytetar është plak duhet kaloj rrugën ta marrë ta ndihmoj, se kjo është për komunitetin. Jo policia të shihet si gabic, që vetëm të vej gjobën. Ka bazon gjoba 20.000 lekë, tash i përshkojnë te 30.000. Si për me rrit? Po e kanë rritur. Po trisin që buxheti. Marrim rastin në ngjarjes së Rinasit. Çfarë ka ndodhur? U krye kjo është e frikshme fare, domethënë mënyra se si këta pushkatojnë aty. Tani, e dini që në datën 7, Muçi Shaljani dhe Gilmando Dani kanë shkuar në Rinas. Tani këta erdhën nga diku, kanë ardhur nga Tirana, këta jetojnë, këta ditë ku jetojnë në Tiranë. Filan datë, po ka që thjesht të shkosh ti marrësh kamerat e datës 7, datës 6, datës 5, datës 7, ku kanë lëvizur kamerat, shikohen mos e kanë pas në një vëzhgues nga mbrapa se s'ka mundësi. E kanë absolutisht. Ku e dinë ata që do fluturonte në datën 7? Pra, diçka, domethënë për ta hetuar se nga informacionet që di unë, pak duket sikur është në stagnacion kjo, ka ngelur çiksi në vend timi kësaj ngjarje. Informacion s'kemi zona. Ska, domethënë duket sikur në netim po ç'poetohet, se në netim mund të shkojnë edhe dosjet 5 vjet që kritikojnë me spakun. Po ç'vlerë ka pastaj se bën vakim mund të ketë qenë vrasi 6 jetë dhe ka ndru dhe jetë. Domethënë këto më shqetësojnë në konceptin e përgjithshëm. Kemi raste që na drejtohen klientët, një e kam dorë se kam para akoma. Po dhënë i ka bërë kërkesë policisë, në Divjak ka ndodhur vjedhje, i ka bërë kërkesë policisë, tavet kjo kamerë, tavet makina shoqëruese. Jo pas na kanë kthyer përgjigje. Ç'a janë këto, më kush kthe përgjigje shkore, sekuestrojnë vend aty. DVR na 100 euro bën DVR, merre, kjo s'është e jotja më. Miru pafshim kaq, lej copletë shënim atje. Kryet detyrën për sigurin publike. Çështja e fundit që ne trajtojmë bëhet fjalë për pikërisht 21 janarin. Të lutem regjia, më kalon me siglën dhe unë rikthehem të perifrazoj çfarë ka shkruar sot ish presidenti Meta në raport në atë ngjarje dhe të diskutojmë dhe për audiopërgjimin e depozituar në SPAK. Mirë, sot pati një reagim në rrjetin social Facebook nga ish presidenti Meta, i cili ndodhet në paraburkim këtu në Tiranë, në 313, dhe ka bërë, le të themi, një histori të asaj se çfarë ka ndodhur për 21 janarin, për vrasjen e Zemajdarit dhe për shtatorin e 98-s, por ne do të ndalemi tek 21 janari meqense kemi zhvillime për sa i përket dhe depozitimit në SPAK të audiopërgjimit origjinal nga kolegu Artan Hoxha. Por çfarë ka shkruar ndër të tjera Meta në Facebook? Porosia ishte se duhet të japësh sa më parë dorëheqjen dhe ti nuk do të jesh në zyrë ministri kur të vriten njerëz, sepse situata është më rënduar se ç'mendon ti, i thot dikush Metës. Duke pasur besim absolut në integritetin dhe dashamirësinë e porosi dërguesit, shkova menjëherë në zyrë dhe përgatita dorëheqjen e parevokueshme nga zëvendës kryeministri dhe ministri i ekonomisë dhe shkova takoja kryeministrin Berisha për t'i bërë të ditur vendimin e ri, si domosdoshmëri për të lehtësuar pozitën e qeverisë si dhe për të sfumuar sa të mundja libin e gjak kërkuesve. Po kështu i paraqita propozimin për zëvendësuesit e mi nga postet e zëvendës kryeministrit dhe ministrit e ekonomisë dhe nga ajo ditë, pra një javë para 21 janarit, nuk shkela më në atë ministri, thot Meta. Po atë ditë në mesdrek, Asambleja e Partisë Socialiste shpalli 21 janarin, si ditën e protestës dhe qametit. Ndërkohë pak ditë para 21 janarit, i panjohuri u rishfaq për të sjellë të dhëna të reja dhe një porosi të re për mua. Të dhëna të reja ishin se situata por ndoi pasi organizatorët po rekrutonin shumë element kriminal në terren për 21 janarit. Po kështu, porosia e mikut nga jashtë ishte se më 21 janar, unë nuk duhet të qëndroja në shtëpi, pasi banesa mund të sulmoj nga element kriminal. Edhe me herët e ka thënë, Meta që ka pasur informacion, tani, Karanja, do ta nisim së bashku për faktin që ju keni qenë për pak ditë prokurori çështjes së 21 janarit. Keni pasur mundësi që të bëni veprimet e para hetimore dhe të njiheni deri diku me atë dosje. Pastaj më mbrapa, prokuroria e përgjithshme bëri lëvizjet e veta. Në atë kohë, për sa kohë ju ishit, le të themi, prokurori kësaj çështje, a kishit në dorë, ju kishin ardhur shkresa nga shërbimi informativ i asaj kohe, apo qoftë nga drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit bashkangjitur për hetimin, informacione të cilat mund të lidheshin me veprimet
e dhunshme që do të kryeshin? Tani duhet kemi parasysh diçka. Informacioni operativ është gjë tjetër dhe relacioni sipas neni 293 kodit procedurës penale është gjë tjetër. Çfarë është relacioni që shpjegon është? Relacioni, sepse prandaj po flasim dhe për veprimet procedurale. Veprimet procedurale që informacionet e shërbimit ose informacionet e nuk janë pjesë e dosjes, nuk mund të jenë. Nuk mund të jenë pjesë e dosjes. Mund të jenë dhe prokurori që diskutohet. Prokurori nuk mund të jetë bashkëpunëtori i shërbimit, se i bi të jetë pjesë e shërbimit. Se i bi të kesh pa shihut ose shishi, të jetë dhe prokurori. Prokurorit i vjen një informacion me shkrim. Pra bëhet një shkrim, nuk përdoret term as dhe me termin dhënat operative. Dhe neni 293 është qartë. Provat ku bazohet ky dyshim dhe burimi i provës. Burimi i provës janë njerëzit, janë dëshmitarët, dokumentat shkresore etj. Këto janë dhënat operative, të cilët i kanë organet ligjzbatuese, sepse edhe policia gjyqësore, për shkakun që ndahet në polici dhe agjentët e terrenit i thonë kujdes që paralajmërojmë se kemi dhëna që mund ndodh kjo. Pra kjo është gjë tjetër. Tani te deklarimi i Ilir Metës, që po dalim te deklarimi i Ilir, që ta mbaroj idenë. Jo, i kret okay, vazhdo. Prokurori, çdo prokuror në gjithë botës ka të gjitha të dhënat që ka prova procedurale. Nuk mund nisesh, për shembull, kemi pas praktikë gjykatës lartë që me materiale që vijnë nga shërbimi sekret dhe numrat në përgjim, ajo nuk janë të papërdorshme. Sepse ligji është i qartë. Nuk mund të vesh me materiale, prova procedurale duhet marrë sipas formës parashikuar në ligj. Pra ligji është i barabartë për gjithë. Okay. Pra marrja e provës në mënyrë të paligjshme, sepse pse është e paligjshme? Vetë ligji e parashikon qartë që thot neni 149 në vijim, janë disa nene për marrjen e provave, që provat merret sipas formës parashikuar në kodin e procedurës penale. Pra provat ne i kemi provat, janë 7 lloje provës e prova tjera, të cilët nuk cënojnë procesin e rregullt ligjor. Okay. Në rast se ne ecim me dhëna operative ose me dyshime, këtu procesit ka rënë. Mund të ndodhë që personi të arrestohet, dënohet, por nëse të shkojë çështja në Strasburg, gjykatën evropiane të drejtave të njerëzit dhe ato që janë qetë, nuk kanë ato se çfarë. Arranxha, jo që un po thuaj këtë në kontekstin kjo është domethënë kur ti nuk mund të përdorësh si provë një informacion apo një dëshmi që vjen nga një institucion. Është një ran. Por a kishte informacione? Këto dhëna janë për policinë. Neve si prokuror, që bën veprimet procedurale, merret mbajtje provë te organizimi, këto mund të ketë në dyshim, mund të shërbejë si version, por s'mund të administrosh në dosje. E kuptoj. Pra dosja domethënë është e papranueshme që ti dosjen dosjen e procedimit penal do ta qepësh fashigun e procedimit penal, qoftë pas sepse kemi parasysh fashigu ndahet dy lloj fashigu. Është fashigu i gjykatës, janë provat që ti çon në gjykatë, është dhe fashigu i prokurorit, që ka dhe akte tjera, të cilët nuk mund të futen në fashigun e gjykatës. Por është e papranueshme në dosjen e prokurorit të kesh dhëna operative, dhëna shërbimi. Dhëna ato të vinë, mund të shërbej për me si një indicie, po as për indicet për duhet marrësh një provë. Pra ti duhet kapësh një provë, një gazetë. Pra dhe ka pas raste, për shembull, është bërë kombinacion, është bërë një shkrim gazetë dhe nga shkrimi i gazetës nisësh procedimin kryesisht. Por asnjëherë sepse kemi lirinë dhe drejtat e njerëzit. Dhe kjo është pavarësisht se çfarë punon sot, ne po flasim një shtet ligjor, një shtet të së drejtës, i cili nuk mund të hedhë bazën e tij mbi rrojt kalbra. Pra nuk e dim ka pasur apo s'ka pasur informacione policia. Informacione ka pasur. Policia gjesa thotë Iliri sepse që zvëç kryeministri. Atë thotë Ilir Meta. Edhe më pas ka qenë president, i cili ka drejt për shkak të pozicionit të marrë informacione. Apo jo. Ai ka qenë i pari vendit dhe i di. Tani pyetja procedurale, si kthehet kjo dhënat e Ilirit Metës në mënyrë procedurale? A vlen kjo dëshmia sot? Kur do vlet? Tash do pyetet. Kush është ky person që erdhi? Sepse neni 154 i kodit procedurës penale thotë dëshmia indirekte. Kur ti i referosh një personi tjetër, do pyetet personi tjetër. Ora ke shku, se Iliri thotë ka ardhur, ai tjetër thotë s'ka ardhur. Tash duhet gjetë prova burimi, nga janë marrë këto informacione, nga janë marrë këto të dhëna, sepse duhet burimi provës, se nesër kur ti jesh në gjyq, do ulesh aty në sallën e gjyqit dhe do dëgjosh personat që flasin, nëse s'del asgjë. Atëherë nga ku ti gjen mund të kesh mendime ndryshme atje që i takojnë dosjes operative. Pra dosjet ose DZA-t siç janë ose dhënat operative, dhënat e shërbimit janë komplet gjë tjetër. Gjë tjetër, po. Mund të gabosh në shërbim në një informacion që e mora këtë dhe nuk është i vërtet, por gabimi procedural me masat e sigurimit së është jetë e personit, fut në burg. Fut në burg dhe ti thosh më fal se u bazova te i prove paligjshme,
Pra kjo duhet jemi të kujdesshëm sepse më përpara se ne e shajmë kohën më përpara të merrë një pafajsi, leje punën ose je pa hap vit tjetër sot merrem pafajsi nuk ma askush përgjegjësi. E qartë. Merren 10 pafajsi, sot as prish punë ishte bindje e brendshme. Si bindje e brendshme? Bindje e brendshme merr një herë, 2 herë, 3 herë. I thon ai, çfarë je gjyqtar apo ç'je je? E kuptova. E kuptova. Mirë, do rikthehem sërish unë për të pyetur për 21 janarin. Është depozituar Rexhepi në SPAK edhe audio përgjimi, ju jeni ekspert kriminalist, nga jo çfarë unë di jeni dhe ekspert shumë i mirë për të ekspertuar dhe audion. Po. Tani çfarë do të thot kur i vete në dorë tash në SPAK-ut një audio përgjim, po themi, me bazën origjinale? Flitet që ka vajtur me gjithë pajisjen origjinale, Është një video, është një kështu nga ato kasetat, regjistrues kasete, nga ato të parë, të vjetër janë ata. Po, në SPAK-u e ka, nëse ka provën, e ka shumë të thjeshtë, domethënë për personat e dyshuar X, Y, Z, mund të jenë në SPAK, mund të gjenë burime të tjera, sepse ndoshta janë dhe persona publik që ata kanë folur ose është i depozituar zëri i tyre, ose mund të thrasin në cilësinë atyre dhe të japin modelet e zërit. Mbas 15 vitesh ndryshon? Po zëri është ke gjërat problematike. Në fakt, më problematik do bëhet ndoshta edhe me këtë inteligjencën artificiale, por siç e thash, e njëjta pajisje, nëse është pajisja origjinale, duhet përdorur edhe për incizimin e personave të dyshuar dhe pastaj do marr me atë prapë. Me atë është mirë, domethënë, ose do jetë shumë më mirë. Nëse është funksionale. Edhe kalohet pastaj në krahasimin e zërave dhe vërtetohet, domethënë fajësia ose pavajësia, pastaj analizohet. Bëhet edhe transkriptimi çfarë është thënë, domethënë që pak a shumë ka dalë ajo e transkriptuar. Unë nuk e njoh procedurën e gardës se si procedon, por në një rast, jo pa qëllime përmend atë ngjarjen, ngjarja e vrasjes liderit të demokracisë Azem Hajdarit, e nesër duket e pasnesme, dita e varrimit u shoqërua me shumë protesta. Dhe nuk e dija e ka garda këtë, por kam qenë, le të themi, dëgjues okular, jo dëshmitar, sepse nuk kam qenë aty prezent. U dha një urdhër kur u rrezikua që të dilesh nga burgu 312 ku mund ta thynin, dha një titullar policie që ndizim aerofonin, urdhëroi që në rast se thyen burgun të qellohet. Pra praktikisht unë, le të themi, në atë kohë pra dëgjohej aty, regjistro. E dha në radio urdhën, i dha urdhër që hapni mikrofonin, pastaj të urdhëroi live, dëgjoj gjithë stafi. Okej. Por ndërkohë i tha hapni edhe mikrofonin për të, si duket, procedohet për ngjarje të rëndësishme. Nuk e di si procedon garda, domethënë për të smangur atë që urdhërove, sepse mund të ishte gjë me pasojë. Dha një urdhër të rëndësishëm dhe i kërkoi sallës operative që të ndiste, që të regjistrohej ky urdhër, të ndiste aparaturë. Nuk e di si procedohet tani, mbase kam përshtypjen se ka kaluar në regjistrim automatik, domethënë. Po besoj, po, duhet jetë një sistem më i sofistikuar. Gjithë telefonatat janë zhvilluar sepse kam parë që edhe çështjet kota i regjistrojnë dhe shkojnë në prokurori që për mua është gabim, po e regjistrojnë, bëjnë këtë vetëm për shkak sepse në moment që është marrë salla, çështja është e regjistruar dhe hapin procedurat kota që për mua pastaj se dolën nga tema në temë. Jemi brenda logjikës. Mund të lihet kompetencë që të vendoset edhe mos fillimin për, le të themi, për ngjarje banale, mund të lihet edhe komisariateve, mos fillojmë për çdo, le të themi. Por problemi është parë si një shtek abuzive dhe ashtu e kanë gjykuar. Nuk kam iden si përdor garda, nuk kam iden çfarë pajisje regjistruese ka zoti Hoxha, ka kohë që ka folur për këtë. Në fakt depozitoi dhe doli edhe një që pash para shumë vitesh ishte titruar. Në momentin që e ke titruar, ke ndërhyrë, domethënë. Dhe për mua quhet provë ngar prokurori, mund ta di më mirë. Jo, por në qoftë se ajo e titruar ka shkuar njësoj besoj me audio origjinale që nuk duhet ngar fare atë. E pa ndërhyrë. Talem po që duhet e paprekur. Paprekur fare. Siç është Jaku, kjo është transparenca, është përgjigje Jaku. Nëse ta kam sjell fillimisht ty si prokuror të zbardhur. Kjo është një audio përgjigje dhe pastaj ishte si video, prandaj më që ka pasur me titrim. Video duhet të kemi parasysh. Nuk duhet ngar. Origjinali është i paprekur. Origjinali është incizuar, janë bërë disa tjera dhe mbi kopjet
Po? Është procedura që janë bërë ato titra gjakos, etj që dire. Por prova duhet të jetë e paprekur. Madje Po, besoj prova është e paprekur, pa çfarë po them. Është origjinale, pra nuk është ndërhyrë aty. Kështu që edhe titrimi nuk ka problem se ka mbështypjen për kon origjinale. Mendova nëse është titruar. Jo. Origjinali jo. Origjinali jo, është i paprekur. Paktën